Shikuar së ndëruar, mi mbrëma mirë se erdhët në emisionin Këshia Show. Po e shini, sonte nuk të zhvillojmë interviste në studion televizive tonën, por kemi ardhur në Tiranë. Fajtor kryesor për të është një njeri shumë i njohur i gazetarisë shqiptare. Ai është gazetar, është shkrimtar, por është edhe opinionist. Është opinionist sepse bëri emisionin Opinion. Me neve sonte është autori i emisionit Opinion, gazetari i njohur Blendi Fezio. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Thash mirë se erdhët, isha... un jam te ti, mirë po. E po, un duhet të them se edhe për zonën. Ti më bëre edhe fajtor me që dole nga studio. Un kaq faj nuk e mbaj dot. Faleminderit shumë që pranova intervistën. Kënaqësia ime. Blendi Fezio. Emri Blend shumë interesant, edhe Blen edhe Di. Blendi. Blend dhe Di, kam përshtypjen që ata që ma kanë vënë nuk dinin as njërin as tjetrën. Domethënë nuk dinin çfarë Blendi. Ju është duhet emri i bukur dhe ma kanë vënë. E blem ja nisi më vonë, dituria ishte që në atë kohë. Por domethënë që në jetë din çfarë Blendi? Po, në përgjithësi besoj që po. Sepse edhe nuk para blej shumë. Kishi edhe shumë për veshje, besoj di çfarë blej. Po veshjet më shumë se sa i blej bëj vet. Përndryshe ta po besoj që politikan ton ka qenë mirë me qenë si ti, sepse ti nuk bën karrik në studion ton edhe ata ka qenë mirë me qenë si ti sepse nga që nuk bën karrik ishin lidhur. Ti do më i mbajt fit? Jo, por ishin lidhur për pushtetin dhe ishin obliguar me çuvet pushtetin. Edhe aq më tepër po dishin ashtu në lëvizje do ishin pak dhe më energjik. Domethënë është mirë kjo, me qendru pa karrige në studio por edhe në pushtet. Është gjithmonë më mirë me qendru pa karrige. Sepse nuk do të ekzistonte lufta pa karrige. Për pushtet nuk e di me thënë drejtën. Thonë që karrigen e pushtetit se le asnjëri. Po por ata zinë thashë se nuk do të ekzistonte më lufta për karrige. E po gjithsesi do ishte lufta për atë vendin aty, kush e zinte më afër, më në qendër. Kush i rrinte kamerës më përballë. Në një farfurë ti ke thënë se pushteti është iluzion. Faktikisht opozita te ne fitoi iluzionin në fakt. Po iluzion është pushteti në një farë mënyrë, po kur fillon pastaj ta ushtrosh nuk është më iluzion. Iluzioni është moment në parë. Çfarë fitoi aktualisht opozita te ne? Fitoi iluzionin apo diçka më shumë? Po për çfarë konkurrojnë njerëzit? Për çfarë përplasen njerëzit? Për çfarë gjithmonë me përplasen me idenë që ata që do vinë do e bëjnë më mirë. Pastaj e kuptojnë që është më e vështirë me bë më mirë, edhe mundohen me u përplas me ata të tjerë që vinë mbrapa që mendojnë ata se do e bëjnë më mirë. Por je i kënaqur që fitoi opozita në Kosovë? Në Kosovë? Po. Kurse kam pas në një entuziazëm as përfitore njërës palës për tjetër. Mendoj që i duhet një Albin Kurti dhe politikës shqiptare këtë në Shqipëri? Po e para unë mendoj njërë që rotacioni dhe ndryshimi i pushtetit është mirë në çdo rrethan, kur do që ndodhë. Një gjë e re që vjen, kryon refresh, freskon, sjell një gjë, nga në tjetër për Albin Kurtin në djenin time nuk është njëri abuziv, të pak të perceptimi që kam unë, unë nuk e një ma aqë detaje sa që sepse nuk e kam ndjekë për ditë. Po, edhe nuk është njëri abuziv dhe natyrisht ka shansin të provohet. Midis opozitës dhe pushtetit ka një hendek shumë të madh. Domethënë unë njoh me dhjetra vjet që në opozit kanë pasur tjera parime dhe në pushtet pastaj i kanë ndrur pak rrugës. I kanë ndrur rrugës për arsye të presionit. Domethënë nga populizmi tek administrimi është një rrugë shumë e madhe si ai lumi që do ta kalosh, mirë po kalit nuk dihet ku i shkon këmba, ndonjëherë rrëzohesh. Kështu që shpresoj shumë që ti heci mbar. Ai duhet Shqipëri. Shqipërisi duhet normalisht të ketë një frymëmarrje të reja, që më tepër që kjo majorancë po bën 6 vjet, me siguri do rri edhe 2 vjet deri në fund zgjedhjeve, ka nevojë që të televizit. Mbaj mend një histori shumë bukur. Në vitin 1990 kur shqiptarët hynë për ambasadën e huaja për tik jashtë, thirrën në komitetin komunist, siç keni pas ju atëherë, thirrën shumë nga këta propagandusit dhe i çun tek ambasadat për t'ju fol të rive që ishin brenda. Edhe i kishin mësu të thoshin fjalë të urta popullore, për shembull i thoshin: "Shiko, ku po ikën ti? Guri rënd në vendin e vet." Edhe njëri nga këta propagandusët u zgjat dhe thotë: "Po ku shkoni?" Tha: "Guri rënd në vendin e vet." Edhe ai nga përballi tha: "Po po, tha po dhe uji që nuk rrjedh qelbet." Kështu që nga kjo anë, edhe po nuk ka një ndryshim, gjithmonë pastaj kthehet në një lloj batake. Nëse doktori Sali Berisha do të ishte në pozitë, çfarë mendon, cili do të ishte më i rastëshëm në këtë ku? Edi Rama apo Sali Berisha? Sali Berisha ka qenë prezant. Cili do të duhej më shumë politikës shqiptare? Sali Berisha ka qenë i rëndësishëm në gjitha rrethanat, edhe në pushtet dhe në opozitë, sepse politikan imponues. Sali Berisha është jashtë politikës në kuptimin e ambicieve për të rikthyer, kështu që është jashtë. Po nëse do të ishte? Nëse do të ishte politikan shumë kompetent. Cili do të ishte më i rëndësishëm në këtë kohë? I rëndësishëm është ai që fiton, të rëndësishëm është dhe shefi i opozitës dhe kryeministri. Gati për mua kanë të njëjtën rëndësi. Natyrisht kryeministri ka tjetër për kryi. Kush do ishte kryeministër, do kishte një peshë më të madhe. Po dhe shefi opozitës është po ka që rëndësishëm.
Pse vendose me humor me letërsi? Gjuhë dhe letërsi Shqipe, ke studiu për... Kisha, a këtë nuk dita them, sepse këm ka nisë ku kam qenë 10-12 vjeç, ledzoja shumë, edhe letërsia më gjepsëm kryon të një loj hutimi, në atë kohë ishte e vetme. Nuk e di nëse do kësha zjedhë letërsin, po të isha rritë në këtë kohën e re, kur nuk kam atë një të mpesh letërsia. Në kohën kur rrida unë, veç letërsis, nuk ishte gjithë tjetër. Dy zjedhe kishim. O futbolist, herojt e mi ishin o futbolistët të futbolit, o shkrimtarët. Midis dyve futbolist nuk bëhesha dot se isha fare mediokër, kështu që letërsia mbeti pasioni madh. Ki, domethënë merresh edhe me shkrime. Pse ke vendosur të bëmor me shkrime? Ndoshta e bazu pse prej kësaj thonjes se i mësh me shkrim budalla më mend. Nuk e di se unë njoh edhe shumë budalla që shkruajnë. Do të thon drejtën. Edhe unë mendoj që i bazu prej kësaj thonje dhe vetë vazhdoj. Ka shumë që shkruajnë dhe edhe ngajherë lexoj dhe se kuptoj çfarë shkruajnë. Por ti po besoj që e kupton librin e fundit tonë Tirana e Enos. Mundohem ta lexoj dy herë që ta kuptoj dhe unë. Të paktën e lexon edhe librin tonë. Po e lexoj. Se Tirana e Enos, jo e Popës. Edhe Popa është në farfur me. Po sepse unë e di që edhe ju në Kosovë, kështu si ne në Shqipëri. E doni më shumë. Nonën keni pas të parë në shtëpi apo jo? Po, e vërtetë. Kush ka qenë në shtëpi? Në shtëpi, në shtëpi brenda. Po, nona. Niprit dhe mbesat kush i mbante? Nona, sigurisht. Ajo është stërgjyshja ime, stërgjyshja ishte autoriteti absolut në shtëpi. Tani ka ndryshuar, është ai që ka më shumë lek. Kurse në atë kohë ishte gjyshja. Ato mblidhte edhe burrat dhe të gjithë brenda shtëpisë. Ja shtëpisë kishte një botë tjetër, por në shtëpi ishte ajo. Dhe e them pak, ajo është histori interesante, se është tërgjyshja ime, motra e saj dhe një kushërirë e tyra që njëkohësisht e kishin dhe si shoqe. Librit i fundit Tirana e Enos. Po. Dhe ishin tre të moshuara, të cilat në fund të jetës tyre, në moshën 70 ca vjeç, më gjetën mua nipin e tyre të vetmin në familje të asaj moshe, që të më rrëfenin gjithë jetën e tyre. E ke vënë re kur njeriu bëhet pak i moshuar, askush nuk ka kohë ta dëgjojë. Tanë u prap këto gjëra e kemi dëgjuar gjëra lezetshme. Të vetmit që dëgjojnë janë fëmijët. Dhe po të vëshërohet gjithë moshuarit ju flasin fëmijëve. Ulen dhe fëmijët fillojnë ju flasin. Duke sikur është një gjë kot, por në fakt është ndikimi më i madh. Këta fëmijë gjithë jetën nuk i harrojnë rrëfimet e gjyshërve dhe stërgjyshve të tyre që kanë njohur. Madje kujtojnë më shumë se sa prindrit që ju rrinë për ditë mbi kokë. Prandaj them që këto tre gra në fund të jetës tyre shumë të razuar, shumë interesante, me shumë ndikime historike, po dhe me një përditshmëri fare të zakonshme, gjetën një fëmijë që ti dëgjonte. Mi than, ato mi than, po unë e kam thënë edhe në mbyllje dhe po ta lexoj që tjetë më interesante. Kam thënë, ato ishin tre plaka që shënjuan fëmirin time, investuan gjithçka ju kishte mbetur nga dekadat të razuara të jetës të një fëmijë, rrëfimet e mrekullueshme për qytetin, pushtetin, fuqinë, dështimin, modestin dhe zvetnimin. Sot mendoj se kishin nevojë t'ia thoshin dikujt. S'donin t'iknin, domethënë pa ia thënë dikujt. Ishte një lloj borxhi që e mora përsipër pa e ditur. Me besimin që një ditë do o tregoja sa më shumë njerëzve dhe po e bëj me këtë libër. Kjo histori është kaq më gjepse, kaq ndryshe, por edhe kaq e njohur njerëzi. Domethënë është një histori që secili nga ne ka në jetën e tij. Secili nga ne ka shqiptarët janë popull shumë i çuditshëm. Nuk janë popull standard. Nuk janë popull standard, nuk janë popull siç janë popujt që gjermanët që respektojnë rregullat, zviceranët. Shqiptarët janë kreativ. Dy shqiptarë nuk i gjen të mendojnë njësoj. Po edhe unë kështu mendu, thash, a jeti shqiptar. Domethënë njëri nuk jem shqiptar, se dy shqiptar me bëbash. Dy shqiptar bashkë me bëbash është problem, po sidomos me bë të mendojnë njësoj është problem, se kështu për kafe ulen edhe për ti je italian ose unë ose ti. O njëri nga ne dy i bie ti huaj. Kështu që kjo është histori që çdo njeri kur hyn brenda shtëpisë ti, ka patjetër ato kulme dhe gjërat që kur ja tregon dikujt tjetër në qetësi, duket si një gjë e jashtëzakonshme, thosë si ka mundësi të ketë qenë kjo situatë në çdo histori që të lexoj të shqiptarëve historitë e jetës tyre, të familjes, të gjitha kanë kështu ulje dhe ngritje shumë të çuditshme. Po mirë, të mësoj diçka, çka konkretisht mësoj gjyshja për pushtetin? Cila është ai fjalë që të kujtohet? Shiko, gjyshja e njihte shumë mirë pushtetin. Babai i gjyshes ishte një nga njerëzit më të fuqishëm të Tiranës, organizatorët e Kongresit të Lushnjës dhe njeriu që solli qeverinë e Lushnjës në Tiranë për të strehu ca kohë dhe pastaj ngeli Tirana kryeqytet. Pra ishte njeriu me ndikim. Gjyshja vet, stërgjyshja është ajo në fakt, ishte martuar me një deputet të kohës, ministër të brendshëm dhe shef i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, i cili mpas hyri në konflikt me Ahmet Zogun dhe e humbi karrierën e tij politike kur Zogu fitoi, por që ishte njeriu me një karrierë 15 vjeçare. Pra ajo e njihte më mirë se kushdo intrigat e pushtetit, pabesit e pushtetit, gati-gati lavdin që tje pushteti, e kështë e parë pushtetin në pikat më të larta, kur babai i saj ishte
regent, pra një nga katër njerëzit që zëvendësuan Prinz Vidin, kishte parë burrin e saj kur ishte ministër, po kishte parë edhe kur i humbën të gjitha. Dhe pastaj mbasi humbën politikën, ato humbën edhe pasurinë, sepse komunizmi ju mori edhe pasurinë që ju kishte mbetur. Zogu i luftoi politikisht, por nuk ju apreku pasurinë. Kurse komunizmi erdhi e fshiu të gjithën, dhe në fund të jetës, ajo e kishte parë jetën e saj shumë lart, shumë poshtë, shumë lart, shumë poshtë, me shumë ulje ngritje. Dhe prandaj them që gjithë kjo eksperiencë vinte për t'ia rrëfyer një fëmijë që si kuptonte këto gjëra, por që i dukeshin magjepse, më kupton? Të magjepse uniforma, veshjet, personazhet që vinin madhësia e shtëpisë ku kishin jetuar, ndërkohë që në fund të jetës ishin një jetë relativisht modeste. Çka faktikisht po kthemi prapë te gazetaria. Domethënë nuk kishte një nonë që rrinte në shtëpi dhe s'kishte dalë nga shtëpia. Kishte studiu në Vjenë. Dinte çfarë më tregu? Po patjetër, kishte studiu në Vjenë 10 vjet, njifte perëndimin, kështu thundi sa vende të botës. Që flas para komunizmit, para vitit 1944. Kështu që ishte njëri që kishte një eksperiencë, por që në vitet e fundit thash s'kishte më kujtë e jepte dhe filluan ta investojnë gjithë të eksperiencë tyren, ato nuk e nisën të ma investonin tek unë, kuptimin, po ato rrëfenin, kishin nevojë që dikush t'i dëgjonte, se njëra tjetrën e kishin dëgjuar 50 vjet. Ju kisha ardhur më të hundës. Kështu që donin dikoj që të duke gjë e re, po dhe i vetmi që mund t'i dëgjonte nuk kisha asnjë punë, rrisha gjithë ditën në shtëpi isha unë. Të tjerë thoshin, a, huj, kemi të gjuhë këto muabete, po këto muabete, kur ju unë të gjoja. Po këthemi të profesionin e primor, gazetaria. Qëka të të fjolla gazetarë, si mbas Blendi Fezinit? Si përshkruan ti një gazetarë, perfekt? Gazetarë është bërë shumë lërmë, se sot gazetarë e qunë vetën dhe e që shkruan Facebook. Se i duket sigur është gazetarë. Gazetaria është profesion jashtë zakonisht interesant, unë vetë e dua. Ka një avantaj, ose e ka pasur, se tani është bërë pak më kaotik. Që ti ke privilegjin, dhe ky është privilegj, që ti gjykosh publikisht tjerët. Pra ne dy mund t'ulemi këtu e mund bëjmë thashetheme për kameramanin, po mbetet mes nesh. Por në qofë se unë i shkruaj këto në një gazet, apo dal dhe i them në televizor, unë kam privilegjin të gjykoj publikisht atë dhe të ndikoj tjerët mendimin tim për të. Por natyrisht këtu nuk duhet shpërdoruar, se kur shpërdorohet, pasaj kthehet, jo vetëm një armë vrastare, gati vetë vrasë, se shkatron gazetarin pari, një vetëm tjetrin, por edhe në përgjithsi kthehet në një armë neverice. Kështu që besoj që këtu tani jemi në këtë terrenin kaotik, ku gjithë secili e qunë gazetarin një pushë që mund të godasë tjetrin, dhe kjo është gabim. A pajtojsh me këto lajmet e sotme, në portalet tona? Jo, absolutisht. Po për shembull, njërin ndër lajme shumë interesante që lexova sot me të hyrën në Tiranë, tha, i keni parë të gjitha bukuritë e Tiranës për ju dhe të pasmën të kësaj këngëtare. A, po, lajme tilla, nëse kjo është pjesë e një... Ose përshamu dhe opozita, gjithë njerë më shumë rritet dhe zbëllohet, që lijeta të vëllion gjusë, në gjithë. Po, kjo është një pjesë e degradimit normal. Mo, këto lajme hajtë se këto i bëjmë për klikime. Këto nuk ka lidhe me gazetarinë, sot është bërë çdo gjë. Thotë, po ta vë këtë, klikoj më shumë, marë më shumë Facebook, kuotohet më shumë, marë në një lek më shumë, po... Nga njerë ka lajme që dishme, hapa një ditë, nuk e di pse në Facebook ndoli para, shijeni që ka ndodhur Blendi Fevziu, të është e të mërshme. Po, thash qëfar pas ka ndodhur mu e të mërshme. Edhe dhe, po jam e kliku dhe s'po e gjeja, u bëra kurios, pash dhe për atë, e kërkoja ndej, e kërkoja këtej, s'po e dhja, shif që ka ndodhur Blendi Fevziu, të është e të mërshme, i unë isha duke u zhytë në një, në diku në detë, edhe më kështë dalë para një peshkë, e kështë a filmuar. Dhe kjo ishte e të mërshme, dhe ga jërë gjemë gjëra të qëndishme. Dhe përra kurios, që është kjo gjë e të mërshme që më ka ndodhur. Jo, sheqen peshkaqen mund t'ishte lajmë, po ishte një peshk që ishte kaqë. Po që t'jo është misionin, në fakti, i gazetarisë? Mision është informosh njerëzit, po edhe kjo mision... Po ju në formë, sigurisht. Po e pa tjetër në formër seriozet gjës. Po është pak e vështirë, Dani, se nuk është vetëm krizë shqiptare, kjo është krizë pak e përbotshme. Ti shef për fake news, flet Trumpi, flasin Amerikanët, diktojnë zgjedhjet Amerikane, pas fundmi Clintonin që akuzonte Zuckerbergun për deformim të zvërtetave në rrjetet sociale, e merr dot vesh, këtë nuk e kupton. Mbaj mend një ditë, kam qeshme të madhe. Dikush kishte postuar thoshte shife si e quan Blendi Fevziu rrugovën ignorant të dështuar kështu. Shihni videon. Thash kur e kam thënë këtë, s'm ka ndodhur kurr. Shihni videon, video ishte 3 orë. Asnjëri nuk shef 3 orë video me gjet 1 minutë fjalë. Dhe ishte krejtësisht e kundërta e asaj që kisha thënë unë. Absolutisht asnjë fjalë nga ato. Dhe e bukur nuk ishte kjo. E bukur ishte që kishte njerëz që më thoshin si thuti kështu dhe videon se kishte parë asnjëri. Pra ti mund ndërtosh lajm çfarë duash, e kupton? Unë mund të shkruaj tani që shipe ky me këtë dhe e njerëzve. Por tani po fillon pjesa e dytë e gazetarisë. Pjesa e parë është kjo e kaosit. Pjesa e dytë është që ti po dallon publikisht kush janë njerëz të zgjuar dhe kush janë budallëqtë.
Budallet lexojnë lajmin dhe e marrin për të vërtetë dhe thonë shife si ka ndodhur kjo, si ç'bëhet. Njerëzit pak më të zgjuar dhe të zgjuarit e çekojnë lajmin nëse është i vërtetë apo jo. Që që ne pa mënyrë na ka shërbyer që të shohim, apo tani nëse budallet janë më shumë se çfarë i hyn. Është faji tyre që besoj. Domthonë janë shumë faktikisht. Jo, po kështu është, realisht kështu. Ti je shef, njëri normal nuk e merret mirë qen. Një budallat turret përpara me titullin që lexon dhe pavarësisht se ku e lexon. Çka nëse nuk ishe po gazetari, që do të ishe po doktor apo piktur? Do të doktor nuk do isha bërë. As piktor nuk kam talent. Në asnjë nga dyet. Mund isha bërë avokat, që besoj që mund kishte një. Po familja ka pas dëshirë, mund të qenë ti mjek. Familja donte të mbënte mjek. E kishte vendosur të bënte mjek sepse thoshte të njëjtën gjë që thon gjithë prindrit për fëmijët. Ky është zanat dhe zanati s'lën balt. Se më thoshte letërsi, fjalë, çfarë do bësh me letërsi? Po jo, nuk mjek nuk do bësh, nuk është. Pse do zgjidhë avokat më? Sepse lidhet me fjalën, unë kam shumë të lidhur me fjalën. Am the vetë që flet e flet se duhet. Mirë. Doktori nuk ka shumë kohë të flas. Profesori ndjen sa stabilizë ndoshta e ke dëgjuar ka thonë një thonjë shumë të mirë. Shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës kanë një të përbashkët. Në Shqipëri s'din me mbaj shtetin, në Kosovë s'din me mbaj shtetin. Ka është vërtet. Po besoj po. Besoj po, interesante shumë. Cili të kalon brejsa prej politikanëve tanë më shumë të në intervistë? Të shqiptarëve të Kosovës? Përgjithësi, të Kosovës dhe të Shqipërisë. Shiko, ata që janë dhe njerëzit më të njohur lënë më shumë brez. Sali Berisha është interesant, Edi Rama është interesant, Fatos Nano ka qenë shumë interesant në intervista. Lasim për intervista tani. Albin Kurti është shumë interesant në intervista. Momentet caktuar, Hashim Thaçi është shumë interesant. Po tani, unë e di që mund të ketë kështu. Interesant ka qenë Dadim Demaçi në një prej intervistave që ka marrë. Shumë interesant, Biles. Edhe pse ai kishte idetë të tij e shpirt, po flasim për intervistë. Po jo gjithmonë politikanët janë njerëzit më interesant në intervistë. Për shembull, një nga njerëzit më interesant që mund intervistosh dhe shumë i këndshëm bisedë është Ismail Kadareja. Është brillant në shu. Një nga personazhet e tjerë që më ka lënë shumë gjurmë ka qenë Mbretëresha Geraldine. E kam dhënë foton bravo. Një grua spektakolare, jashtëzakonshme, fine, që ishte Jusuf Vrioni, një përkthys i vjetër dhe një prej njerëzve më qytetarë që Shqipëria ka pasur. Një njeri fin, ndërkombëtar si format, që sjeton më u bë 17 vjet. Po, domethënë këta janë personazhe që të lënë më shumë gjurmë. Një personazh tuaj ishte Rudy Giuliani, avokati i Trumpit tani dhe ish kryetari i Bashkisë së New Yorkut. Shumë interesant, shumë i drejtë për drejtë, me shumë ritëm në të folur. Pa, këta janë personazhet që të lënë më shumë gjurmë, sepse mund të intervistosh për ditë. Por nuk varet shumë nga personazhi sa varet nga ngjarja. Ka intervista që lidhen me ngjarje të caktuar që janë super interesante. Po mirë, nëse ti faktikisht je udhëtues i mirë, udhëton apo në përvojën e lutjes? Sa mundem. Po, nëse do të kishe mundësi me udhëtuar ku? Në cilin kohë do të udhëtoje? Në cilin kohë do të kishe pasë dëshirë vetëm me po? Do isha kurioz për periudhën që lidhet midis dy luftrave, luftrës së parë dhe luftës së dytë botërore. Pse? Se është periudhë shumë interesante të shohësh se si bota brenda harkut 20 vjetëve u fut dy herë në kasapana të mërshme. Duhet kuptosh psikikisht çfarë ka ndodhur te këta njerëz. Ti sot kur kujton luftë, të ngjethet mishi, imagjino një luftë që vrau 40 ca milion njerëz, domethënë në harkun e 20 vjetëve u vran nja 20 milion një dhe 40 milion tjetër, ti nuk kupton me çfarë mendje këta njerëz shkundo përplasën kaq fort. Domethënë ku lidhet psikikisht njeriu është i çuditshëm, njeriu është po aq i dhunshëm sa është normal. Popujt janë po aq agresiv sa mund të jenë model në pra gjithmonë është një filozofi e caktuar që i indoktrinon për t'i futur në një situatë tillë. Kjo është pjesa që jam kurioz, që thash. Lindi, me kënaqësi kemi shkuar me dobën e parë të marketingut. Më i falenderoj ata që na mësojnë realizimin dhe kemi këtu prapë. Patjetër. Marketing themi pas pak. Jemi këtu prej blokut të parë të marketingut bashkë me Lindi Feziun, që falenderojmë shumë që ka gjetë kohë me qenë pjesëmarrës sonte. Tash jemi ke bloku dytë. Ha? Tani jemi te bloku dytë. Te pari jemi? Po. I falenderoj sponsor, pa ta që mësoj realizimin e këtij misioni, sigurisht keni edhe ju. Po, patjetër. Është M Technology, Mabetex Group, fabrika më moderne për përpunimin e gjamit në Leban me pronar Rustem Pasullin. Vezhet Pasulli më, po bëse një. Po, më edhe u ngela pa mend kjo fabrikë, me mos gaboj, kishte ndërtuar në Astana, në Kazakistan, Expo në Kazakistanit me Xhama dhe jam çudit. Si kanë çu xhamat nga Kosova në Astana? Po shumë, dhe ishte në disa ndërtime të jashtëzakonshme. M Technology, faleminderit shumë.
është Aurora Rrëp, që bën shitje në ndërtimin e banesa në pjesën më transeshme të Republikës e Kosovës në Mitrovic. Faleminderit Aurora Rrëpit, është Urban Construction, edhe kjo po ashtu ndërton banesa dhe shet, por në Ferizaj, në zemër të Ferizaj. Është tjetër sponsor Amoreti me prodhimin e saj të anës në Glarej të Klinjës, faleminderit shumë edhe kësaj. Profistar Mobileria Jur, faleminderit edhe kësaj shumë. Është AB Bajrami që bën fasadimin e objekteve brenda dhe jashtë me fasadin të shkëlqyshëm, gjinët në Banum, të Lipjani dhe gjeneron edhe në Prishtinë. Kemi disa sponsor që e kemi obligative me i falendërim. Pa tjetër. Ata mund të realizimin e emisionit pa sponsorët nuk ecën dot përpara. Po besoj që ki edhe ti sigurisht do i po pa tjetër. Unë i fusë si spote, po s'ka rëndësi. Po. Si spote, unë si spote, mirë po edhe falenderoj. Edhe i falenderoj. Po, pa tjetër. Pse i mbon dy urë në dur? Njona opozitës, njona opozitës, a pse? Një kuqe, një blu, ha? Po, opozitë dhe nuk i kam gjithmonë kuqe. Kur ke punë me opozitën, e që kuqe. Kur kam qenë me Iris e më pyte për pasionet, po. Kam pas shumë pasion orat mekanike. Sepse janë një, kanë një mekanizm të jerëzakonshëm. Dhe në kur e shef, edhe kur e shef nga mbrapa, se si ishte ndërtuar, si bën, edhe fillova të merresha shumë më orë, lexoja për orët kur u hapse përpara, edhe në kohë të komunizmit që isha i vogël, mundohesha të hapja orët mekanike që janë me kurdisje për t'i pa. Dhe ca kohë, diku nga fillimi i viteve 90, shkoja te orën drejqësit, kanë ca dyqane të vogla, edhe shifja kur hapnin orët, edhe mësova të hap dhe vetë orë, edhe në i riparim vogël. Kështu që kam një pasion shumë të madh për orët mekanike. Mirë, po tani kanë dalë këto orët cilat kanë matjen e ritmit biologjik njerëzit. Që unë mbaj ora shumë. Biologike, po. Ora biologjike, e cila merret me matjen e kalorive, hapave, noti, i kam të gjitha, që shoh sa notoj, sa vrapoj në ditë, sa gjumë. Sa ki jetë, faktikisht? As nuk ma tregon akoma, po jo. Po më tregon, unë s'duhet ma tregoj. Pse, pse s'ta tregon, se kanë thonë që ora biologjike tregon në sa ki jetë? Po jo, kjo s'ta tregon as njerë. Jo. Apple s'ka rrit aty dhe ma mirë mos arrit, se imagino sa e të mërshme do ishte ta dish kur do vdesesh. Po kësi me më kësi smundje që qenë të cene mirë. Nuk do është ty e. Po këshu duke? Mirë, je fit. Fit shumë jo, me bark jam pak, po mundohem. Po mirë, borkën e kemi e përdur me edhe si tabak. Barku tonë është si këshu si tregusi mirëqenjes, Ballkani e kanë qik. Më kanë thonë që rruga blinë dhe shumë e mollë, a që mollë sa që ta kallë akmi edhe presidentit. Sa është dhe vërtim? Po, shumë me madhe se presidentit. Shumë? Po, po. Në mund të kallë akmi edhe i lirmitet, po besoj, sigurisht. Po, po, nuk besoj që presidenti ka rrugë shumë të lartë Shqipëri. Rrugët shumë të lartë e kanë privatet. Shtetërorët kanë rroga më modeste. Domthonë sikur që i jetë tin këtë rast. Po sikurse jam unë, sikurse ka shumë tjerë gazetarë në përgjithësi Shqipëri. Domthonë janë privat. Private po. Projekte të jashtme po. Po. Po privat, domethënë nuk paguhen nga shteti. Shteti nuk paguon dot rrogat larta. Domthonë ke shumë atmos të presidentit. A guxoj me ditë shumë on ju. Po jo, s'ta them rrogën, por shumë më të madhe se presidentit po. Po, po mirë, s'po im nga rroga. Kështu bakshish kamarira, ajo le. Po, besoj gjithmonë. Se tash çervej diçka sa më. Jo, Mario, jap gjithmonë për bakshish. Po, besoj që po. Po, si më çervej ai që ta marr ai bakshish. Po mirë, për çfarë do mësjellësh? Po, sjelli ujë. Po do mësjellësh ujë, po duhet shkoj në xhepe pas kam portofolin me ra ujë. Po. Ta jap bakshishi. Hajde. Çervej. Sa bën ky ujë? Ky ujë është 1 euro. 1 euro. 120 lek. A 120, ja, un po t'jap 1 euro e gjys. Faleminderit shumë 200 lek. S'ke publik se kishim thon dorë trogiti po nuk. Jo, jo, merre merre futen në paketë. Duket e ke edhe me ndaj frashin. Po, jam tre. Faleminderit shumë. Do më mora bakshish gati. Dash bakshish, dash në ndaj frashin. Tash del në portoli shikoni sa i ka dhënë bakshish Blendi Feziu Sadriu. Po, po bakshish ishin apo po të më çesjell ujë më të shtrenjtë do të shadhën bakshish më të shtrenjtë. Ua, këtë solle ka të bash. Vetëm vetëm me çdo. Ua, ju ndryshon bakshishi. Po. Themi prapë te letërsia Blendi. Tha se po kthehesh prapë te bakshishi. Jo te bakshishi, jo se fitoi vonë. Çfarë që thjesht i dia pishpat. Po ti ishte Enver Hoxha gjallë. A do të pajtohej me librin tan që shkruaj për ta? Enver Hoxha, jo, padyshim që s'do pajtohej, po kush do e shkruan tan këtë Enver Hoxha libër? As guxoje ta shkruaje. Po çetë do të po të ishte në këtë kohë gjallë. Po të ishte kohë natyrisht që s'do pajtoj. Kam përshtypjen sepse po, sepse asnjë diktator nuk pajtohet me kritikat ndaj tij, asnjë diktator nuk pranon kritikat, gjithë secili mendon që ka vepruar mirë. Njeh në diktator tim botit këtë tëm, po un kam qenë jo, edhe jo. Derisa vdesin, edhe kur futë shkojnë nëpër burgje më mbrapa, edhe kur bëhen gati mundohen të justifikojnë. Biles pjesa më e madhe e këtyre të lindjes që ishin gjallë dhe që urrëzuan nga pushteti, e kaluan gjithë jetën e tyre duke shkruajtur shkrime që justifikonin veprimet e tyre të mbarshme. Po shiko, pushteti, jo vetëm te diktatorët, edhe tek njerëzit që mbajnë gjatë, është deformues dhe transformues.
nuk ka gjë më transformuese se pushteti. Pushteti të ndryshon në karakter, në tip, në sjellje, në fillim njerëzit janë më të hapur, më me bon sens, më të predispozuar të dëgjojnë. Sa më shumë rrin në pushtet, aq më shumë servil ju vin rrotull, aq më shumë njerëz ju thon ti je i madh, ti je fantastik, ti s'bën asnjë gabim dhe fillon njeriu jeton në atë botë ku e ka të pamundur që ti jetë më realist dhe di për masat e vetës, deformohet pa dashje. Prandaj ndoshta në botë zgjedh kjo formula që më shumë se 8 vjet nuk lën pushtet, se me sa duket edhe psikologjikisht më shumë se kaq nuk mundet. Po në fakt pse kur jemi te diktatorët dhe te udhëheqja e shtetit, pse faktikisht shqiptarët gjithmonë acceptuan ato ka shqiptare. Ishmi të dobët në ushtri apo kishmi pa aftësi dhe pa maturitet politike. Për tua për vitin 1913. Për gjitha, përgjithësi. Jo, 1913, Shqipëria, shqiptarët ishin të papërgatitur për të përballur vendet e tjera. Ne u detyruam të largohemi të fundit nga Perëndimi Osmane, u larguam në luftën ballkanike kur vendet e tjera ballkanike bën një aleancë për të coptuar Perëndimin Osmane. Ata coptuan çfarë mundën, nuk coptuan vetëm pjesën e Perëndimit Osmane, coptuan pjesën shqiptare. Nëse ne do kishim fituar pavarësinë në të njëjtën kohë relativisht me serbët, malazezët, rumunët, që është diku rreth 1878-s de facto ose këto do kishim pas situatë tjetër. Nuk do ishte kolloj, do të kishim ushtrinë tonë, mbrojtjen tonë. Ndërkohë ne ishim pjesë e Perëndimit Osmane. Në vitin 1913, një pjesë e madhe ushtarëve shqiptar luftuan Perëndimin Osmane, 12 në luftën ballkanike. Dhe mos ishte nisja e Ismail Kemalit dhe insistimi i Austro-Hungarisë, Shqipëria mund të mos ekzistonte fare si shtet. Do më thonë, cila është, si mbas teje, kemi qenë të dëbët në... Të pa për të ndërtu shtetin më parë. Në ka mundu një organizator për... Jo, në ka mundu aftësia për ndërtu një shtet. Duhet të kemi parasysh, shiko, se është tjetër gjë kur të flasim për historira me shqiptarët, e kam pas të vështirë, ka pas brënda Shqipërisë, një rrymë të tërë e cila synonte, të mbante shqiptarët në Perëndimin Osmane. Nuk donin të shkëputeshin, po të vësh re. Sepse unë, ja po të ta lexoj, shpresoj ta gjej tani në faqe. Babai i stërgjyshës time është njeriu që ngriti flamurin e pavarësisë në Tiranë, dy ditë para se të ngrihej në Vlorë. E ngriti për arsyen e thjeshtë sepse serbët po i afroheshin Tiranës. Dhe në bashkëpunim me Ismail Kemalin, ai nisi të vllajën e tij me Ismail Kemalin dhe në Tiranë vendosi të ngrejë flamurin. Po ta lexosh, unë e kam pjesën e fjalimit që i kam bajtur 26 nëndor 1912, dy ditë para se të nisë në Vlorë. Me datë 25, karvani u nisë nga Durrësi për në Vlorë, po me 25, pjesa tjetër u kthye në Tiranë. Murat Toptani e Bdi Toptani u nisën me Ismail Kemalin për të shku në Vlorë, Rëfik Toptani erdhi në Tiranë për të ngritë flamurin. Durrësi, Tirana dhe Elbasani e ngritën flamurin para Vlorës, që kur ushtria serbe të vinte, të thoshin që ky është territor shqiptar, jo territor Osman, pra që mos pushtonin. Dhe shive çfarë thotë fjalimin e tij. Është mbledh gjithë Tirana. O vllazën, me hidhrim të madh po ju them se e prur puna me u nda prej vllaznish ton tyrk. Dhe me e zbrit bajrakun aty në bajrakun i thon flamurit, që kavalua këtu me qindra vjeç dhe me ngref qeverin kombëtare e me ngrejt flamurin e Shqipnisë. Dhan Zoti e u pushim si sot, goj më goj, që ashtu të mundemi me erujt atë dheun ton nga të shkelunit e armikut. Rof Shqipnia në vete, rof vllaznimi, rof flamuri kombëtar. Pra i e nis duke i thënë erdhi dita që të ndahemi nga vëllezërit turqë, nuk i thotë që po luftojmë me turqit. Pra ishte një pavarësi ku një pjesë e popullatës nuk e kuptonte se kishin jetuar 500 vjet. U desh një lloj elite shqiptare që ti impononte koshiencën kombëtare dhe realisht uniteti kombëtar i shqiptarëve, se bëra shumë historik ndoshta fjalimin, lind me kongresin e Lushnjës 1920. Shqiptarët biles ne mos kishin pasur ndihmën e Austro-Hungarisë, serbët do kishin dalë në Shëngjin dhe në Durrës, sepse e pushtuan Durrësin. Praktikisht dhe grekët do kishin dalë në Vlorë. Pra Shqipëria do kishte pas një shtet që shtrihej nga shkumbini ndrin një gjë të vogël fare, por Austro-Hungaria kërkoi me Italinë kërkun një shtet shqiptar diku te 40.000 kilometra katror, shqiptarët vetë kërkun një shtet me 55.000 kilometra katror, Rusia, Franca, me to bashkua dhe Britania kërkuan një shtet shqiptar tek 10-15.000 kilometra katror, dhe u vendos që të ishte 28.000 kilometra katror. Por po të shtosh sot dhe 10.000 kilometra katror të Kosovës, shqiptarë shtrihen në territor afro 40.000 kilometra katror, aq sa kërkuan Austro-Hungarezët dhe Italianët, duke shtu dhe disa pjesë të Maqedonisë që gjithsesi i shkonin. Kjo që ne kemi shkuar sot te versioni para 100 vjetëve i fuqive të mëdha.
Kur do të arrijë bashkimin kombëtar, ëndra e gjithë shqiptarëve? E para njëherë, për në gjykimin tim sa më shpejt, aq më mirë do ishte. Është një çështje që kërkon zgjidhje. Unë kam thënë edhe herë tjerë, është shumë e vështirë me ekzistuar dy shtete të vogla. Shqiptare edhe nga ana ekonomike dhe nga funksionimi do kthej një treg i madh. E dyta, nuk ka asnjë formë tjetër për të rigjeneruar një entuziazëm nacional kombëtar sesa ideja e bashkimit. Edhe sikur ai të vi 5, 10, 15 vjet më pas, ideja e futjes një proces bashkimi do të ishte spektakolare për këtë vend. Do të çlironte energji që asnjë formë tjetër nuk mund të çliroheshin. Ju e kujtoni 100 vjetorin e pavarësisë në 2012-ën, se çfarë uniteti u krijuar dhe çfarë entuziazmi tek njerëzit për të përkujtuar një datë, jo për të nisë një epokë të re. Mendoj që do të bashkohen gjitha tokat, gjitha copat është e vështirë ta thuash. Po për shembull këto që janë të Maqedonisë këto. Pastaj ti nuk mund të parashikosh dot asnjëherë se çfarë mund të ndodhë. Po flitet nga për këto nga përmendje. Po flitet ajo, po ai është një rregullim pak më i vështirë se sa bashkimi i Shqipërisë me Kosovën, në gjykimin tim është një proces që s'ka kush e ndal. Domthonë vetë ka ndodhur faktikisht mediatikisht. Jo, duhet ndodh, ka ndodhur në disa aspekte, prapë jemi shumë larg, dhe problemi kryesor është një lloj koncepti feudal i drejtuesve politik që e shohin si çiflik të vetin. Njëri shef këtë, tjetri shef atë. Një hapësirë më e madhe ju jep më pak mundësi atyre për kontroll. Po të vini re, në hapësirat e mëdha është hapësira që kontrollon liderin. Në hapësirat e vogla është lideri që kontrollon hapësirën. Ke parasysh, domethënë vendet e mëdha janë vendet që diktojnë. Në vendet e vogla ai që rri i pari fshatit e kontrollon më mirë fshatin e vet. Po edhe katër fshatra të tjera humb pak kontrollin. Pra gjithë secili thot më mirë të kontrolloj këtë fshatin tim dhe jam brenda. Po a mund të arrit bashkimi kombëtar me duke vënë toksa? Lindi. Jo, shikot, e pare një, një taks rrugë duhej, po a duhet vënë ajo taks dhe si duhet zgjidhej forma dhe çështja e çmimit është gjithë tjetër. Rrugët mbahen me taks, edhe Kosova mund të vendos taks. Por ju me çmimin e ka si ka. Patjetër, patjetër, çmimet janë për të bëjtë. Pa diskutim. Pa diskutim. Kjo pak a shumë i ndon, nuk i bashkon. Kjo i ndan nuk është element pozitiv, por ndërkohë Shqipëria e Kosova ka shumë gjëra më të rëndësishme për të bashkuar. E para njëri nuk kemi pse të kemi kufi, jo, jo tëra. Nuk e kuptoj, është torturë të shkosh dhe të rrish në kufi 20, 30, 40, apo në verë, më thonë edhe me orë. As kemi pse të kemi, kufiri duhet jetë formal fare. Ti sot kemi disë Irlandës dhe Britanisë madhe, ke një kufi fare formal, më thonë që edhe Irlandës veriu. Me gjitha do janë dy vëndet ndryshme, me kufi, me gjitha, sot ka dalë nga Brexit, Britania po del nga Bashkimi Evropian, Irlanda mbetet, kufit janë formal. Kufit janë formal, gjithë Europa ka kufi formal. Ose di pse duhet të kontrollojmë ne kaq shumë njëri tjetrin. Kishmi shkuar me lloj dytë të marketingut dhe kishmi kthyer krejt në pjesën e fundit të emisionit. Marketing kemi pas pak. Jemi kthyer me bllokun e dytë të marketingut bashkë me Blendi Fevziun që e falenderojmë shumë që pranoi intervistën. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësi. Pse e marr një shkop gjithmonë në emision? E, shkopi... Kusht nuk i din pyetjet me nga tri i ka përdor? Por nuk është keq ta përdori edhe shumë, por nuk e përdor për atë. Se, e meritoj shumë për, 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 ka raste që po. Por që amon si domas politikat? Ore, kur e meritojnë ato po, por kur e meritoj unë si ti bive të stime. Ha? Po kur e meritojnë në te. Se nga njerë bëjka bimun më shumë se ata. Po, e këtë thonja ju të famsh me pusho. Kujtë të ja kështë drejtu këtë ku? Që të gjithë dhe. Për shemë? Oh, që të gjithë. Politikanëve të gjithë. Po. Kanë të gjithë nevojë të ju thosh pusho. Po shemë janë në detaj. Jo pusho me idenë mos flasin. Po. Po pusho mos me rrejt. A të ndodhen dhe zjedhen në Shqipëri? Zjedhen, a të ndodhen në Shqipëri tash? Se di, është pak e vështirë të tuaj tani, sepse pa pas një model të ri në ligjin zgjedhor është e vështirë të tuaj. Mendon që ka orkuar opozitës atë në Shqipëri? Jo, normale, një rotacion mund të ishte i shumë çlirues për Shqipërinë, por opozita përpara kësaj duhet jetë përgatitur vetë. Për të ardhur pushtet. Shiko, pushtetin nuk ta durojnë kur. Pushtetin duhet ta fitosh. Kush mendon që pushteti i ngelet dorë ka gabim, se edhe po i ngeli dorë e humb shumë shpejt. Pushtetin duhet ta fitosh. Domethënë, po nuk e fitove nuk ta le askush. Fredrini që e koni thonë shumë bie thotë politikantët dojnë popullin dy klasa, në vegla dhe armeç. Ku jem këtë rast? Ndajm vegla të politikanëve tonë apo armeç? Këtë. Se di, pastaj kjo varet sipas siç është një rast, nuk është rasti tjetër. Ku e shë veten këtë kutina? Ti edhe unë, jemi vegla tyre apo armiqt tyre? Në rrezetore si domos. Shumë e madhe, shumë e vështirë ta ndash kaq me thik midis njerëzve tjetër. Ky puna e gazetarëve me politikanët është pak si enët komunikuese. Mbushet me një anë, derdhet në anën tjetër. Kur derdhet këtej, mbushet këtej. Shkon e kundërta. Nga një mendim për secilin prej politikanëve. Për shembull për Albin Kurtin. Si e ke përshkruar si person? Si e përshkruajte, një person i cili të paktën nuk është person që cedon në aspektin
etik të punës dhe kjo nuk është gjë e vogël. E kësha fjallë nuk është hajdut, do më thënë, nëse do të temë, për të pak të në mua nuk më rezulton i tjilë. Sali Berisha? I vendosur, shumë interesant kërë është kryeministër, por shumë i vështirë kërë është në opozitë. Pse? Sepse është më destruktiv si natyrë opozitare. Edi Rama? Shkombatent. Edi Rama ka mbështypjen, ka më shumë talent pjesën estetike, se sa në pjesën e përmbajtjes gjërave. Hashimi? Hashimi Thaçi? Personazh është interesante, por gjithmonë gjërat kanë një cikël dhe varet nga ai se sa do ta arrijë ta zgjasë ciklin e tij. Për këtë tjetër sot Ramushit. Okej, po un kam thënë kam pas një bindje që po ta them tani për Kosovën. Un mendoj që njerëzit që kanë ardhur nga UÇK-ja, komandantë apo ushtarëtisht ka një kontribut të jashtëzakonshëm në Kosovë, edhe në këtë Kosovë që kemi sot. Por kontributit shkuarës nuk mund kthehet në medalje të përjetshme. Që do të thotë që nëse do të ecësh përpara, një Kosovë që sot i ka 20 vjeçarët që nuk e kujtojnë luftën, ka 30 vjeçarët që mbajnë mend si fëmijë luftën, ti duhet të përpiqesh dhe të konkurrosh me mjetet e sotme, jo me lavdinë të shkuarës. Shqipëria e ka psuar një herë nga lavdia e shkuarës, partizanët e luftës dytë botërore. Deri në fund viteve 80 flisnin për heroizmin e tyre, po harronin që bota në 40 vjet kishte ecë, kishte filluar të ecte në një rrugë tjetër. Pa harruar kurrë që kontributi që ata kanë dhënë, them edhe një herë, UÇK është jashtëzakonshëm. Kam shkruar një libër se kam botuar akoma për luftën e Kosovës. Dhe është e paimagjinueshme ta shohësh se çfarë qendrese ka bërë Kosova dhe sa të afta janë këta njerëz të thyen një nga fuqitë më të mëdha europiane dhe të bëhen aleat me pjesën më kryesore të globit. Por gjithsesi, historia nuk mund të të, do më tënë, mund të të ndimoj, por nuk mund të tjetë decizive për të ardhmen. Se di jam kuptove që të tashme. Historia s'pon më ndimur gjithmonë, s'pon më të përcjetë gjithmonë. Është një start i mirë, është një dekorat, po të pastaj duhet luftosh me mjetet e ditës, duhet luftosh për mirëqenën ekonomike të vendit, duhet luftosh të i heqit vizat, në qytetarëve të Kosovës, të ti integrosh për parë. Kodrë, sa e ti i gjeni thani shumë komandant, pse i qunë komandant? Jo, i qunë komandant me që është një jargon kryesisht, ata e përdorim fjallin komandant, një komandant kam përshypjen e përdorim dhe për ata që s'kan komandua, s'kan njëtë në tyre. Jo, po duket si një gjë, unë realisht besoj që këta kanë qenë njerëz me një kontribut tjerë zakonë. Jo, disha me thonë taj fjallin me të mirë që ke pos në përpesej në klanë Kosova, që ke thonë nuk kanë arritë diçka ma shumë në politikë, Prandaj edhe quhen politikanë komandant. Po, kjo është interesant, është e vërtetë, domethënë, këta pjesën më të lavdishme të tyre në kanë pjesën e luftës, dhe çfarëdo që të bëjnë nuk do të arrijnë kur lavdinë e luftës. Mendoj për arsye mashimit që pati fatin që të lexojë dhe deklaratën e pavarësisë, pra si politikan, jo, dhe kjo e vendos në historinë një status, pjesa tjetër e kanë kulmin e tyre në ditët e luftës. Kështu që lavdia do të dominoj gjithmonë mbi profesionin e mbrapëm. Pra ata kanë qenë komandant 2 vjet edhe politikan 20 vjet. Po e 2 vjet që është më famshëm se 20 vjeçari. Çka mendoni për korrigjimin e kufive të Kosovës? Jeni pro apo kundër korrigjimit? Kjo një nuk është tezë që ndahet je pro ose kundër, kjo është çështje negocimi. E para njëherë jam kundër njerëzve që çirren gjithë ditën, nuk lëshojmë asnjë pllumb tokë, toka është e jonë. E kemi mbrojt, kemi lëshu tokë, s'kemi lëshu tokë, se së shabë, dhe e dyta në njërë absolute nuk mund bëhet korrigjim kufish në marveshje personash. Dhe më thënë, në qofë se ti fletë për një gjë kaqtë madhe, kjo duhet jetë një gjë që duhet përfshi njerëzit e mendimit, njerëzit që kanë njojët, të historisë, të gjithave, pra është një debat që dhe bëhet publik. Por, ka dhe një gjë, kjo historia me patriot, më kujtona dhe thënjen që patriotizmi është streha e fundit e maskarejve. Njerëzit që s'kan ide, njerëzit që s'kan aftësi, njerëzit që s'din të të bëjnë, struken bas patriotizmi duke u kapë dhe duke me ndu që të bëjnë të pranushëm. Po patriotizmi është pak si ajo pralla e robave të mbretit, nuk e di e di. Që mbreti është pralla e famshme, i cili mbreti tha kush është ta roba qepsi me i mirë, dhe i tha nësh një roba qepës. Dhe roba qepsi që loj tipi zgjuar, dhe i tha mbretit që ko tha, unë do të qep një palroba, shumë bukra, po ato tha i shofin vetëm njerëzit e zgjuar, budalejt nuk i shohin do të. Po pa tjetër tha mi bëj. Edhe kë nuk i bërja zdifare, shkoj ke mbretit e që vesh i lakuriq, edhe i tha ti vesh arroba ti shef, a po tha mbretit shumë bukra, se kështë frikë mos duke i budala. Edhe i thot gjithë obortarve dhe thot si ju duken robat, ata e shifnin lakuriq të shenu sat bukra, edhe doli fjale që mbretit do dal me robat e reja që nuk i dalojnë vetëm budalet. Edhe dolin mbreti lakuriq në rrugë.
Au, thoshin gjithë sa të bukur, një kalamadha, po mbreti që në kalakuriq. Kështu është dhe puna e stres, patriotizmi, një moment, del dhe ngelesh lakuriq. Çfarë mendoni për gjykatën speciale në Kosovë? Tash ka filluar thirrje se fundi kam qenë kundër ngritjes gjykatës speciale. Kam qenë kundër njerëz sepse nuk mund të gjykosh 20 vjet mbrapa një situatë në të cilën gjithsesi njerëzit që ti po thret sot kanë qenë alat të trupave të NATO-s. Jam që kush ka bërë krimet gjykohet individualisht, po një gjykatë speciale vetëm për shqiptarët e Kosovës. Kush ka bërë krimet shkoj. Të shkojë për gjykatës dhe dënohet. Kush ka bërë krime që kanë dalin nga konteksti luftës, se luftë është gjithë tjetër. Kriminelët nuk mund të mbrojë askush, përgjegjësit për vrasje të civilëve nuk mund të mbrojë askush, po kjo që ti të marrësh një gjykatë speciale për një grupim tërë, vetëm për të krijuar balanca politike nuk shkon. Dhe ana e dytë, Kosova e pranoi gjykatën speciale me shpresën që do të merrte vizat, po as ky premtim nuk u mbaj dhe kjo nuk është e drejtë. Vëmë tokë për viza, edhe kjo nuk u bë. Edhe kjo nuk u bë. Domethënë na kushton shumë viza. Dhe s'po jepen akoma. Ende nuk hop. Po kjo, do më thonë, ka qenë fitja në mes presidentit Thaçi dhe Salir, duket e mirë? Jo, absolutisht, jam kundër atij asaj. E qunë atë poshtë nivelli? E qunë shumë poshtë dhe nuk kam se përplasen. Të dyja njerëz kanë kontributet e tyre në njëra tjetërën, dhe dyta nuk kontribon as një gjuhë e tillë dhe një agresivitet i tillë nuk kontribon. Edhe nuk është, shika, mund përgjithsim në verit një kjo lloj situate. Edhe unë mendoj që është Thaçi gaboi me goditjet e para ndaj Ndaj Berishës, Berisha ka tepruar me goditjet ndaj Thaçit, sepse nuk është çështje i deshme. Edhe Batonit. Është personale. Po sa, pastaj ky është çështje personale, nuk. Çka është politika sipas Blendi Feziut? Arti së pamundës apo çka? Jo, politika është një pasion i çuditshëm, është një tundim i jashtëzakonshëm. Është gati një lloj orgazme, i themi ne, që shumë njerëz futen brenda, por është edhe si një lloj mulliri. Që pak njerëz shpëtojnë pa u bluar. Pjesa më e madhe bluhen brenda saj. Domthonë kjo është politika. Pa. E pse është situata ta njëjtë politika, ka shkuar më njëherë si në Kosovë ashtu në Shqipëri në Maqedoni. Në gjithë Ballkanin është. Është problem artificial. Njësoj është edhe në Kosovë. Edhe në Maqedoni po e bën problem. Edhe në Serbi njësoj është politikë. Pse? Kudo që shef. Po sepse ky është parashikimi i Ballkanit apo në Europë? Jo, në Ballkan përgjithësi. Ky është niveli i Ballkanit. Pastaj edhe Europa ka hallet e veta, po shohësh sot ti nuk di kush administron Italinë. Ti nuk kupton çka ka ndodhur në Greqi për 10 vjet rresht. Ti nuk e di se edhe nuk po kupton më çfarë po ndodh në Britaninë e Madhe, vendin model që ka diktuar ose ka krijuar modelet politike të gjithë botës. Pelon politika nën është po kthehemi prapë te profesioni gazetarit. Çka i kishe propozuar një njeriu që don të mirret me gazetari? Vetëm të ndjeki instiktin e vet. Ti besoj vetes jo të tjerëve. Ai ndon këto për shkak zëri brendshëm nuk gjen kurrë. Keqja është kur ti dëgjon të tjerët. Po, ai ndon këto domethënë moderator gazetar ndon këto. Ja, bash. Unë gazetari që i gjithës. Po. Pse domethënë nuk ndon sipas te? Po pse do të ndaj? Ai një lloj gazetarie është tjetër gjë modeli se ku në cilin. Edhe moderimi është një lloj gazetarie në fakt. Patjetër. Sa ka gazetari në Shqipëri dhe çfarë niveli është? S'është niveli. Kosovë dhe Shqipëri. Nuk është niveli keq gazetaria në Shqipëri. Në Kosovë më pak e ndjek, në Shqipëri nuk është niveli keq. Në Shqipëri është njëti problem që është kudo që lidhet kryesisht me stilin e ri të portaleve dhe të medjave online, po këto duhet t'i ndajmë. Mediat, domethënë, rrjetet sociale nuk janë gazetari, mediat online janë gjë tjetër, kështu që në përgjithësi nuk është niveli keq. Një mesazh për fond për gjithë shikuesit. Nga Blendi Feziut, për të rinjë dhe për shikuesit tonë. Për shikuesit. Vetëm që mund t'i jepja si gazetar është që prapë atë që thash për të rinjtë. Besojni bindjeve tuaja, mos dëgjoni shumë dhe mundohuni të verifikoni gjithmonë atë që është e vërtetë nga atë që duan t'ju gënjejnë. Ky është mesazhi. Unë përfund e kam përgatitur një dhuratë modeste për Blendin. Ne të falenderojm zotrit Blendi Feziut nga stafi i emisionit Këshia Show për kontributin e dhënë në gazetarinë shqiptare. Shumë faleminderit. Atëherë edhe unë të dhash bakshish, po s'po quhet, po ta kthej me librin që po ta firmos sa po të mbarojmë atëherë. Po, faleminderit shumë. Tirana e Nonës. Tirana e Nonës. Me neve sonte gazetari më i njohur shqiptar Blendi Feziut. Faleminderit shumë. Faleminderit që pranoi intervistën. Natën e mirë, kaq ishte person të shihni jo tjetër.